per Lopes, dojdu dash doj. Ka emocji skuadra e Kuksit me Jefferson, gjë avancuar para gjithnjë Jefferson. Ndiru nga mala, I reziston Jefferson. Shërbet të Ysa. Gjithë Ysa kërkon hapësirë. Vjen më pas goditja, topin e shtyll. Dhe ka larguar këtë çaste Gentian Muça. Goditje nga këndi. Hysa. Jefferson. Edhe një tjetër për Hysën, afro pranë tij Debatik Curri. Gjithë Hysa. Gjithë Hysa. Vjen më pas ky shërbim, topi kthyer goditja, pret portieri Stivi Frashtri. Një mundësie. Teqa, Jefferson, Page. Edhe dhe Jefferson, Mushtaku, Page. Vjen e shpejt goditja! Page dhe sheta në të duen, Jefferson. Gjen në sërish të vje në kraun e majt, në shtakun. Gjen kë krosimi ullet ka largu të ekipa pasë është Dosti, për nga pësirë Dosti. Amataj, Teqini, Jefferson, Francisco Jefferson, Brazilianin, dronë të Kalaci. Dërgohë që të pasim në kraun e majt për Hoxhën. Topin e qëndër, largon Rustem Hoxha. Ka largon me pas Franz Veliu, Gilman Lika. Në dorime Jefferson, dhe fitues braziliani, një dhjën Jefferson. Shmanget një pjene frot zonës edhe një dhe Jefferson. Rolla Inka. 18 vjeçari që vetëm në këtë moment ndalen nga ana e Jefferson. Renato Arapi rrëfen nga Biancori për këtë skuadër së Kuksit. Muzaka, Gilman Lika, Butsaj dhe Jefferson. E sak në rrëja e brazilianit. Kjo këtë ditë më të majtë të ndalën nga ana e Musolit, Jefferson. Të pështyme të për forës, Krasniqi. Jefferson. U thejtë më përpara braziliani, rezistoni në dyretë të Telushit, një thinje Jefferson. Kërësëri, godit dhe dënimi. Musoli, Jefferson, Zekiri, e kapë si përpara ti e qonë të Kodja. Vështetë Raman Alat që në kraun në majtë, Hoxha të mtonë krosimin, devjohet e... Topi gjatë. Jefferson të mtonë pasimin për Zekirin. Jefferson, Page. Zekiri. Jefferson. Zekiri edhe një tjetë Jefferson. Me topi në dhënë në kraun në majtë Alat që... Topi rezikshme edhe në zonë kërë... Tjetër, topi rikuperuar një anaj Lushtakut, Jefferson, Smiley. Teqini, në qëndër pret Jefferson, shërbet braziliani, finde t'i shmangë gjukë në shtarë dhe ka faul,
të shkaktuar nga dita.